Të gjithë personat e punësuar apo të vetë punësuar, familje që jetojnë me ndime ekonomike apo të papunë, do të përfitojnë dyfishën e pagës që kanë deklaruar. Kryeministri Edi Rama bëri publike detajet e paketës sociale që miratoi me aktin normativ për të përballuar luftën me virusin e ri COVID-19. Rama sqaroi se shuma e pagave mujore të deklaruara është 731 milion lek, ku nga këto shpeshherë paga e vetme është ajo e kryefamiliarit. Por Rama, duke ju referuar një shprehje popullore, tha se vendimet duhet merren jo vetëm sipas ligjit, por edhe sipas zakonit. Në këtë mënyrë, çdo i regjistruar me pag, pa pag, si i vetpunësuar nga familja në biznes vogël, do të marrë një pag lufte. Dhe shuma 710 milion lek të reja e pagave të deklaruara nga ata që e kanë mbyllur biznes në vogël në kohë lufte, do të bëhet 1.757 miliard lek të reja, duke kompensuar kështu të gjithë punësuarit apo të vetpunësuarit në një biznes vogël që nuk punojnë dot sot për shkak luftës. Ne do të shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike dy fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. Dy fishin. Pra, ndihma ekonomike gjatë luftës për 70.000 familjet që figurojnë në regjistrin e ndihmës shtetërore do të dyfishohet. Kemi në regjistrin e ndihmës shtetërore edhe të papunët që përfitojnë pagesë papunësie. Dy fish do ta bëjmë edhe pagesën e papunësisë. Kryeministri reagoi edhe për çelin e negociatave. Ai theksoi se edhe pse ky vendim erdhi në një kohë lufte, Shqipëria është në një fazë të re të historisë së saj. Dera e dhomës pritjes së shtëpisë së Bashkimit Evropian u hap më në fund. Në një kohë të mallkuar, kur dyert e të gjitha shtëpive tona janë mbyllura dhe shtëpitë tona nuk presim dot askënd, Shqipëria hyri në një fazë të re të historisë saj, mu në mes të një lufte botërore që askush nuk e di akoma kur do të mbaroj. Kreu i qeverisë u kërkoi ndjesë qytetarëve edhe për mënyrën e të shprehurit gjatë kësaj kohe, por sipas tij qëllimi nuk është i friksoj njerëzit, por ndërgjegjësimi i tyre. Mi bëni halal për sërritjet e vazhdushme të apeleve të mia. Mi bëni halal mesazhet e mia ku shpesh fjalët kanë tone të forta. Mi bëni halal kujtesat e mia të përsëritura pa pushim për të këqijat e mëdha që na rrezikojnë nëse nuk jemi të kujdesshëm çdo sekond. Unë nuk dua t'ju mërzis, nuk dua t'ju lodh, nuk dua as pak t'ju friksoj, por jam i detyruar të këmbgul deri në bezdi me komunikime të shpeshta me ju. Edi Rama u shpreh se e vetmja mënyrë për të luftuar armikun e padukshëm është i zëm të gjitha rrugët në mënyrë që ai të mos ia dalë dot.